Jemi rikthyer bashkë të dashumiqë dhe në këtë pjesë të fundit do të flasim për jetimët, për ata që ndodhen në institucion, por dhe ata që janë me një prind në shtëpi. Dhe normalisht të gjithë ta fëmijë janë izoluar si pjesa e fëmijëve të tjerë. Do njiheni me një material që ka përgatitur kolegja ime Elda Lamja dhe do bëjmë disa lidhje për këtë temë, disa lidhje Skype. COVID-19 mbyll në banesë dhe të rinjtë jetimë, që sot jetojnë në komunitet dhe për shkak të izolimit si pjesë e masave për koronavirusin, janë duke kaluar një situatë tepër të vështirë. Tashmë të strehuar në konvikte apo gjetkë, të mbetur dhe papunë, të pastre, pa të ardhura këta të rinj, ka nevojë të përfshije në paketën e ndihmës ekonomike për të përfituar nga një pagë lufte. Teksa reagojnë ndaj situatës së emergjencës krijuar nga COVID-19, UNICEF dhe partnerët kërkojnë të sigurojnë në të gjithë fëmijët pa kujdes prindëror që jetojnë në institucione rezidenciale, publike dhe private, fëmijët me aftësitë kufizuara që jetojnë në qendra zhvillimore, fëmijët në paraburgim, fëmijët e prekur nga dhuna, shfrytëzimi apo abuzimi që kërkojnë urdhrat menjëhershëm mbrojtjeje, fëmijët e pashoqëruar, fëmijët migrant që janë të vendosur në strehim të përkohshëm dhe fëmijët në situatë rruge të jenë në qendër të një vëmendje të veçantë, sepse ata janë tashmë në më shumë rrezik dhe më të cënueshëm. Për më tepër, keq informimi i mundshëm lidhur me përhapjen e COVID-19 përshkallëzon ksenofobinë dhe diskriminimin me të cilën përballen veçanërisht fëmijët migrant. Fatkeqësisht disa fëmijë po kërkojnë tashmë mbrojtje urgjente edhe vendosje jashtë familjeve të tyre biologjike apo vendit aktual të strehimit për shkak të situatës së rrezikut të menjëhershëm edhe të lartë në të cilën ata gjenden. UNICEF shpreh shqetësimin se këtyre fëmijëve mund të refuzohen këto shërbime nga frika e COVID-19, por në të njëjtën kohë atyre nuk u ofrohet asnjë alternativë tjetër. Por si po e përballojnë institucionet këtë situatë, lidhur me të gjitha qendrat rezidenciale shtetërore dhe qendrat jo shtetërore për jetimët? Dhe unë në këto momente do të lidhem me Flutra Dedën, ajo është nëna e 3 jetimëve e cila banon në Krab dhe jeton në një gjendje shumë të mjerueshme dhe duhet të përballojë edhe këtë situatë në izolim, e cila nuk mund të nxjerrë më të ardhura për të rritur fëmijët e saj. Do ta përshëndes Flutrën edhe në një lidhje Skype kryetarin e shoqatës së jetimëve në Shqipëri, Lulzim Resulin, për ta patur dhe atë në një lidhje Skype. Ndërkohë kemi probleme me Flutra Dedën. E kam edhe kryetarin, zotin Lulzim Resuli. Përshëndetje Lulzim. Ju përshëndes dhe unë gjithashtu. Si po e përballon këtë situatë institucioni juaj? T'ju them të drejtën, ashtu sikurse në të gjithë vendin ton, pra edhe më gjerë, COVID-19 është për momentin një nga rreziqet e padukshme, por që gjithë secili e përjeton në mënyrën e tij. Mund të me splitër dysh, ta kem edhe Flutrën ta kem në monitor, ju lutem. Po, të kërkoj ndjes Lulzim, po. Ju lutem, po. Dhe njëkohësisht duhet të thënë që grupi vulnerabël, cilën unë përfaqësoj, pikërisht fëmijët me mungesë të kujdesit prindëror, gjithashtu kanë një problematikë të jashtëzakonshme në këtë izolim momental, por i detyrueshëm. Sa është numri i jetimëve në Shqipëri? Në Shqipëri numri i jetimëve është 30.000 fëmijë me nënat të tyre kryefamiljare, dhe kategoritë e tyre janë së pari jetimët me statusin e jetimit, cilët kanë dalë nga rezidencat shtetërore dhe që disa prej tyre janë në moshë madhore, por që ende vuajnë problematikat e mbetura stog. Në veçanti strehimi i tyre dhe varfëria ekstreme për shkak sepse kushtet dhe rehabilitimi apo integrimi i tyre në shoqëri ka qenë një problem i vazhdueshëm edhe në 30 vitet tranzicion. Flutra, më dëgjon? E kam dhe Flutrën në lidhje paralele. Nuk e di nëse më dëgjon qartë Flutra, pasi kemi probleme edhe me internetin. Okej, ndërkohë le të kemi vetëm lidhje telefonike me Flutrën dhe të kemi realizohet edhe lidhja Skype me UNICEF-i në këtë momente, pasi ka reaguar dhe UNICEF-i për fëmijët. Le ta kemi Flutrën gjitha në një lidhje telefonike, se duke qartë që kemi probleme me këtë lidhje Skype. Po, zoti Lulzim, më tregoni. Përpos kategorisë së jetimëve me statusin e jetimëve, atë çka ju thoja pra, janë jetimët cilët kanë dalë nga institucione shtetërore, kategoria më e madhe e përhapur sot janë pikërisht fëmijët me mungesë të kujdesit prindëror me një prind. Janë pikërisht këto nëna, burresha, të cilat janë kryefamiljare të veja, të cilat rritin në gjirin e familjes së tyre nga 2 deri në 7 apo 8 fëmijë.
dhe u duhet që të kryen rolin e kryefamiljarit të bashkëshortit dhe të nënës në edukimin, në rritjen dhe në plotësimin e kushteve imediate bazike jetësore për fëmijët e tyre dhe për familjen e tyre. Është e qartë, fëmijët në institucion janë më të sigurt se kur. Ata që janë më të rrezikuar dhe që shfaqin probleme janë fëmijët që rriten me një prind. Eksaktësisht, ky është problemi më madhor dhe jo pa qëllim shoqata kombëtare e jetimëve të Shqipërisë përpiqet që të mbrojë të drejtat të tyre, të integrojë dhe njëkohësisht të bëjë një përkujdesje të veçantë për të gjitha të vjet kryefamiljare të cilat në gjirin e tyre kanë fëmijë për të rritur dhe kushtet e tyre padyshim janë shumë të vështira dhe thuajse të papërballueshme. Lulzim, e njihni familjen e Flutra Dedës? Zonja Flutra Deda do të jetë antare e shoqatës kombëtare Degës së Tiranës, për shkak se e mbulon Dega e Tiranës. Natyrisht që shoqata kombëtare e jetimëve të Shqipërisë shtrihet në 36 rrethe kryesore dhe ne kooperojmë me antarësi. E kam në një lidhje telefonike në këto momente me Flutrën. Përshëndetje edhe një herë Flutra. Përshëndetje. Si është situata në familjen tuaj? Nuk gjej fjalë të flasë. Nuk di se çfarë të them, nuk di nga t'janë nis. Me zor i nxjerr me bukën e gojës. Është shumë e vështirë, tashmë është bërë më keq, sepse djalin e vogël e trajtoj me një mjekim me vrinj zemër dhe me asën. Edhe tashmë kam ngelur në 4 rrugët, sepse edhe tërmeti më ka shembur shpinë. Pra nuk keni as banesë. Banesa është shkatëruar? Jam edhe pa banesë. Qa moshe janë fëmijët Flutra? Djali ma 20, po? 15 dhe 10 vjetë. I vogli 10 vjeç? Po, djali i vogël më vua me vrinë zemër dhe me asën. E qartë situata. Me çfarë të ardhura jetoni? Çfarë të ardhura që kemi pasje për këput, pa gjofare më fush. Në kupton në ditë në dzez, kush në mërë në i punë që në për dzez në i familje, që pasër në i familje ditë rava, dhe asë. E kuptoj qartë situatën në familjen tuaj Flutra, ku tashmë nuk keni as banesë, cila është shkatëruar nga tërmeti 26 nëntorit dhe në këtë situatë që po kalojmë të gjithë, në situatën e koronavirusit që jemi izoluar, ju s'keni mas një lloj të ardhurë për të ushqyer 3 fëmijët, edhe pse djali mati ishte 20 vjeç. Po, 20. Tjetri 15 dhe i vogli 10 vjeç. 10 vjeç. E kuptoj, por ndërkohë dua të pyes edhe kryetarin, zotin Resuli. Ju jeni shprehur si shoqat që këto familje mund të përfshihen tek paga e luftës. Për sa i përket kryefamiljarëve të veja të cilat, ndërkohë regjia le të më bëj gati edhe lidhjen Skype me UNICEF, me zonjën Ina, ju lutem. Po, më tregoni. Për sa i përket kryefamiljarëve të cilat ose kanë qenë të vetpunësuara, ose kanë pasur kontribute, patjetër që ato janë pjesë e paketës së qeverisë për ndihmën e tyre, ndërsa për ato nëna të cilat kanë qenë të pasiguruara dhe që nuk kanë mundësinë pra të kenë derdhur kontributet e tyre, patjetër që ka një dyfishim të ndihmës ekonomike, sepse mendoj që zonja Flutra do të jetë në paketën e ndihmës ekonomike në njësinë administrative në cilën ajo jeton. Njëkohësisht dua, me qenë se na ndodhi sot që të jemi në një këtë lidhje të drejt për drejt, dëshiroj ta ftoj zonjën Flutra që të kontaktoj me qendrën, me degën tonë të Tiranës për t'i ardhur në ndihmë, pasi dua t'ju them që shoqata kombëtare e jetimëve të Shqipërisë ka një partneritet me Fondacionin Firdeus dhe do të bëhet e mundur që disa familje, jo vetëm zonja Flutra aktuale që është në zonën e Krapës, por edhe jetim të cilët janë prekur nga tërmeti 26 nëntorit në Laç, në Thuman dhe në Durrës, do të jenë pikërisht në aspektin kryesor ose në ndihmesën kryesore për ndërtimin e shtëpive të tyre dhe për ndihma të tjera të cilat ne do t'i bëjmë të dishme dhe do të përparojmë me to pikërisht në momentin që sapo rakordojmë edhe me qeverinë. Por ndërkohë e kam ende Flutrën në një lidhje telefonike. Flutra, më dëgjon? Po, ju dëgjoj.
Në fakt, ne vendosëm të kishim këtë pasdite në re politikës, pasi ju keni folu gjatë me stafin ton dhe ju keni nevoja emergjente, pasi nuk keni ushim, nuk siguroni do të ushimin e 3 fëmijëve tuaj. Keni një mesazh, një apel dhe ku t'i drejtojni nga kjo studio? Unë drejtojmë të gjithëve, po në radhë të pari drejtojmë të ministrit ton, të Girama të vejdojmë dhe në strehojmë një shtëpi, sepse tashmë janë në qelë të hapur. Të falenderoj po. Edhe të gjithë njerëzit që munden të shohin situatën time, dhe të vendohen dhe më të paktën të qetin bukë për fëmijën dhe ilaçe për djalin. Edhe ilaçe për djalin, e qartë. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike, Flutra. Ju falenderoj juve. Ndërkohë në një lidhje Skype më pret në këtë momente specialistja për mbrojtjen e fëmijëve pran UNICEF, Ina Verzivolli. Përshëndetje, Ina. Përshëndetje. E në fakt, institucioni ku ju përfaqësoni ka reaguar i pari për grupë moshën e fëmijëve, të cilët mund të jenë të rrezikuar, janë disa grupë mosha që mund të jenë rrezikuar nga kjo situatë. Po, në fakt, ne si organizatë Komunitet Bashkuara që ka mandat të mbrojë fëmijët, sidomos ata më vulnerabël, që në fillim të përhapjes pandemisë të COVID-19, sollëm në vëmendje të institucioneve, po jo vetëm në fakt edhe të aktorëve të tjerë, faktin që fëmijët janë ndër grupet më të cënuara gjatë kësaj pandemie dhe veçanërisht disa grupe fëmijësh që jo vetëm në situatën e pandemisë, po edhe në një situatë normale janë në vulnerabël dhe flas këtu për fëmijët që janë pa kujdes prindëror, që mund të jenë në institucione të përkujdesit shoqëror, fëmijët që kanë aftësi të kufizuara, fëmijët që janë subjekt i formave të ndryshme të dhunës, të shfrytëzimit, neglizhimit, fëmijët që nuk arrin të plotësojnë nevojat e tyre bazë të jetesës bashkë me familjet e tyre. Pra ka një sër grupesh fëmijësh për të cilët ne kemi punuar dhe vazhdojmë të punojmë që të jenë në qendër të politikave dhe sigurisht që duhen marrë masat në mënyrë që të parandalohet pandemia dhe përhapja e saj, po këto duhen bërë duke patur parasysh edhe efektet që vetë pandemia, po dhe masat që janë marrë për të parandaluar përhapjen e saj, mund të kenë tek fëmijët. Dhe në fakt, UNICEF në nivel global ka ngritur alarmin për shkak se shumë fëmijë janë në situatë izolimi, me qindra miliona fëmijë në këtë moment që flasim në të gjithë botën, dhe evidenca tregojnë që rreziku që fëmijët të jenë subjekt i formave të ndryshme të dhunës, shfrytëzimit, neglizhimit rritet shumë dhe ajo që ne duam të parandalojmë është që kjo situatë nga një emergjencë shëndetësore të mos kthehet në një emergjencë. Po si mund të menaxhohet kjo situatë? Dhe kuptoj rrezikun e fëmijëve. Si mund ta menaxhojmë këtë situatë? Situata duhet menaxhuar në shumë nivele. Së pari, është e rëndësishme që të kuptojmë që gjitha shërbimet që kanë të bëjnë me mbështetjen e fëmijëve, shërbimet sociale, shërbimet e mbrojtjes së fëmijëve janë esenciale dhe duhet të vazhdojnë të funksionojnë edhe gjatë kësaj periudhe. Me gjithë kufizimet e mundshme janë disa shërbime që janë jetësore dhe nuk kemi luksin që t'i ndalojmë sepse do të thotë që disa fëmijë ngelen shumë të rrezikuar dhe pa ndihmën e nevojshme. Dhe ne, UNICEF-i po punon për këtë bashkë me institucionet publike. Ne ngritëm zërin edhe me një deklaratë publike para disa kohësh, por që prej atij momenti kemi filluar të punojmë me institucionet dhe me organizatat partnere. UNICEF-i punon shumë ngushtë me qeverinë shqiptare, po njëkohësisht punon edhe me organizatat e shoqërisë civile, për të siguruar që shërbimet e bazë të emergjencës, sidomos për fëmijët që janë në rrezik të lartë, vazhdojnë të operojnë, të jenë efektive dhe të përgjigjen sa më shpejt për rastet që janë në nevojë imediate. Dhe një prej tyre mund të jetë shërbimi psikologjik, ai që është më i domosdoshëm në këtë situatë, një shërbim psikologjik që mund të vinë nëpërmjet këshillimit telefonik, online. Është shumë e vërtet, në fakt, Covid-i dhe pandemia nuk prekin vetëm fëmijët që janë të sëmurë apo që kanë familjar të sëmurë, po kanë prekur gjithë fëmijët shqiptarë dhe në nivel global, sepse fëmijëve ju është ndërprer jeta normale dhe në këtë moment ndodhen të izoluar në shtëpitë e tyre brenda mureve të shtëpisë. Ju lutem, në splitter Skype të dy. Po, Ina.
Dhe do të thuaj që kjo në fakt ka efekte të saj dhe në shkilin mendor të fëmijëve dhe të prindërve. Nga njëra anë mund të amplifikojë problemet të shëndetit mendor që ekzistonin më përpara, dhe nga ana tjetër vetë situata ku jetojmë mund të krijojë ndjenja të panikut, të frikës, të depresionit e të tjera. Të gjitha këto mund të kenë nevojë për shërbim të specializuar dhe ne po punojmë në mënyrë që një shërbim i tillë të jetë i disponueshëm online për fëmijët dhe për prindërit, në fakt sepse dhe prindërit janë në një stres dhe në një situatë të paprecedentshme më përpara, jo vetëm sepse duhet kujdesen për fëmijët, duhet të kujdesen që të parandalojnë për hapjen e sëmundjes, por shumë prindër ndoshta kanë edhe shikojnë se sa fëmijë shqiptar mund të rrezikojnë, a kemi statistika se sa fëmijë shqiptar mund të rrezikojnë në Shqipëri apo ndihen të rrezikuar nga izolimi? Ne jemi duke mbledhur të dhëna aktualisht, është shumë herët akoma për të dhënë statistika në fakt, sepse shenjat e para po shfaqen. Aktualisht ne po mbështesim dy shërbime. I pari është shërbimi i linjës së këshillimit online 116-111, që është linja kombëtare e këshillimit për fëmijë, e cila është falas 24 orë në shtat. Dhe në fakt të bëjë thirrje fëmijëve, ndoshta edhe ky mund të jetë një apel. Me këtë mesazh ta mbyllim, se është shumë e rëndësishme, pojna. Që të marrin në telefon dhe nëse ka nevojë për këshillim, për informacion, për referim të mëtejshëm. Dhe përpos kësaj është dhe një faqe web, një platformë online, nuk je vetëm .al, e cila ka një staf shumë të specializuar me mjek, me psikiatër dhe me psikolog, një kuadër e plot nga mbrapa, që mund të ofrojë gjithashtu një shërbim shumë cilësor në mungesë të shërbimit të drejt për drejt në kushtet aktuale ku jemi. Të falenderoj Ina për këtë lidhje Skype dhe ndërkohë edhe një mesazh nga zoti Resuli për fëmijët jetimë në Shqipëri, që besoj mesazhin e ke për financat. Në këtë moment ka ishte vështirë, së pari, normal që mesazhi më i parë mbetet tek pushteti qendror, i cili duhet ta kthejë vëmendjen maksimale tek nënat kryefamiljarë të vetë, të cilat në këtë moment ngujimi së bashku me fëmijët e tyre përjetojnë një moment shumë të vështirë të jetës tyre, janë tërësisht të papërgatitura dhe njëkohësisht tërësisht të pa subvencionuara ende në aspektin financiar dhe janë në pikat e tyre kritike për të ndihmuar nga pushteti qendror dhe ai lokal. Nga ana tjetër, një falënderim, por edhe një cytje më shumë për donatorët tanë, të cilët kanë qenë të shumtë. Vetëm këtë javë Djerë dhe Insig kanë dhuruar mbi 200 pako ushqimore për familjet e rrethit të Tiranës, ndërsa mbi 2-3.000 pako do t'i ndajnë nga shoqata kombëtare e jetimëve të Shqipërisë. Falenderoj zoti Resuli për këtë mesazh. Falenderoj dhe natën e mirë. Kemi ardhur në fund edhe për këtë pasditë dashur miq, bashkë takojmë nesër mos harroni në të njëjtën orë, ora 16:30 për të sjellë situatën në Shqipëri dhe në botë. Bashkë natën e mirë.